Kombëtarja shqiptare golfit mori pjesë në kampionatin e Europian në Hungari. Hera e dytë për golfin shqiptar që nga viti 2016 që bëhet pjesë e Panonia Golf Club Budapest. Sportistët që përfaqësuan vendin tonë në golf ishin Erjon Tola, Haziz Alkja, Edmond Mebelli dhe Florian Lushaj, të cilët bën një paraqitje pozitive. Performanca jonë ka qenë mbreslënëse, djemët kanë performuar mirë, sidomos ditën e dytë. Dje ata ishin në një match play me Rumanin që ne mundëm 2-1, një rezultat jashtëzakonisht i mirë për ne. Sigurisht që kemi pasur edhe ndihmën e profesorit golfit profesional që jeton në Holland, Isi Zelnulau, dhe na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë që të rrisim performancën. Them se do jetë një hap shumë i mirë për kombëtaren tonë për vitet në vazhdim. Sportisti Florian Lushaj rrëfeu eksperiencën gjatë aktivitetit. Në përgjithësi jemi vendet e Ballkanit dhe vendet e Evropës lindore. Performanca jonë ka qenë ditën e parë goxha e mirë, jo dhe ja shkeq, duke kuptuar domethënë edhe fushën, vështësitë e fushës, fusha është shumë e gjatë. Kemi pasur goxha lëvizje nga fushat ku jemi mësuar ne për të lozur. Federata Shqiptare e Golfit tashmë ka nënshkruar një kontratë me fushën në Pisa për të stërvitur dhe për të bërë gati për të parin kampionat shqiptar që do të zhvillohet në tetor.